Shpejtësia e lartë për dhe mungesa e mbikalimit vazhdon të marrë shumë jetë njerëzit në zonën e shkënetës. Banorët shprehen tepër të shqetësuar për këtë situatë. Tufat me lule anës rrugës, si dhe memorialet me emrat e të aksidentuarve që kanë gjetur vdekjen nga përplasja e makinave, tregojnë pasigurinë në këtë aks rrugor. Vetëm në një javë janë regjistruar 4 aksidente me humbje jetësh dhe banorët shprehen se duhet të merren masa. Sipas tyre, të gjendet një zgjidhje dhe një nga këto është vendosja një mbikalimi, pasi drejtuesit e makinave ecin me shpejtësi dhe ata në këtë aks rrugor ndjehen të friksuar. Pika mbikalimit është kërkojtur se shkolla, ne kemi kërkojtur se unë banoj këtë matan, e kemi kërkojtur pikën e mbikalimit kalojnë, na prunë semaforin pasaj, mirë po për fëmijë s'është i sigurt, edhe për mua s'është i sigurt. Se unë do hyjë tani, ai shkon, hyrë me djeshile aty, mori zvarën shtypi. Ne mendojmë shumë mirë që duhet marrë masa se këtu kalohet e me të kuqe dhe me djeshile. Është rrezik banorët? Pa tjetër që po, duhet mbikalim. Duhet sa ma mirë me hetë njëzë atë shoferët që janë, me tjenë kujdes hetën e... Po, në manë së posë, është shumë keshko. Rreziku është i përdit, rreziku. Po duhet marrë masa, po të shetë, a të tërëm në popull i varëve të ata sënitërojnë. Në këta aks rrugorë si të shijet edhe nga pamjet, ka munges të sinjalistikës rrugore, edhe vjate bardha duken tashmë të fshira.